Gjykata kushtetuese shqyrtoi sot ankimimin e Partisë Demokratike, dhomës avokatisë së shoqatave të kontabilistëve kundër vendosjes së tatimit mbi fitimin për profesionet e lira. Opozitat e përfaqësuesit e profesionet lira janë bashkuar kundër ndryshimit të ligjit për tatimin mbi të ardhurat, duke i kërkuar gjykatës shpalljen antikushtetues të tij. Sot në Republikën e Shqipërisë ligji i tatimeve është ndryshuar në 10 vitet e fundit 23 herë, që do të thotë 2.3 herë në vit, duke krijuar një pasiguri juridike nga njëra anë, po nga ana tjetër duke krijuar dhe trajtim preferencial për një grup pakic që tashmë është duke hequr dhe duke u përjashtuar nga taksat. Favore fiskale po ipen për grupet të cilat në fakt nuk përbën shumicën, ndërkohë që 169 profesione të lira janë duke paguar një tatim, pothuajse 30.000 profesionist janë duke paguar një tatim të pa drejtë. Tabaku renditi argumente pse ky ligj bie ndesh me kushtetutën duke shpresuar se gjykata do t'i japë të drejtë opozitës. Ne sot përpara gjykatës provuam që ky ligj është antikushtetues, që cënon sigurinë juridike, që ka një trajtim preferencial për llojet e tjera të bizneseve, që cënon veprimtarinë ekonomike. Prej 1 janari të këtij viti profesionistët e lirë që ofrojnë shërbime me rreth 26 lloje aktivitetesh të ndara në 169 profesione nuk trajtohen më si biznese të vogla me 0% tatim, por janë pjesë e taksimit me fasha. Ata që sigurojnë të ardhurat vjetore deri në 14 milion lekë do të tatohen me 15%, ndërsa ata që kanë të ardhurat mbi 14 milion lekë do të paguajnë 23% tatim.